Si? Si pe Mars, sincer. Dacă atunci, nu cu tacon. Nu cu tacon, pagă luftă. Nu cu tacon, fare pagă luftă. Eu sa cu ochi nipu noar. Ne chemi 2 vjetë gjys në punë. Tu kemi punuar në 12 mars kemi lën punën dhe kemi ardhur në 27 mars. E pastaj kemi punuar lere. Pastaj kemi punuar me orar shumë të shkurtër, 4 deri në 5 orë në ditë. U ngritëm pastaj të premten, u ngritëm i tan pronarit, ne na takon pagë lutës. Edhe ai i tha që nuk u takon. Çapuni ku të doni, ju nuk keni për ta marrë. O çfarë do bëni nëse s'e marrni? Jo, jo, ne do vazhdojmë protestën. Nuk e lëmë kaq. Ne do vazhdojmë protestën. Të vëmë te zyra e punës, të to zyra e punës ju takon dhe ne mos ta marrim? Jo. Se edhe lekët që i kishim dje për të marrë pagën, edhe atës s'po na ja. As pagën se keni marrë? Jo. As pagën se keni marrë? E kishim dje për ta marrë data 11, s'na ka ardhur asnjë mesazh. Po çfarë kemi për buk tani atje? Un jam një vetme që punon. Un burin e kam pa punë, ma kanë pushuar që në teto. Ka punuar në komunën e kokës. Ajde vim të që thjesht për punë parti. Unë mbaj vetë të zyre të antime, ka veti katëre të antime, me mbaj familjen, me sang, me një pak që sharake që shtup të thuash. Jetën tonë kemi punuar aty, kemi rëzikur. Kërkojmë gjë nga pronari, kërkojmë nga shteti. Ne nuk e me me e mbajon. Protesta do vazhdojnë. Ju lutemi shumë, si juve dhe shtetit, të na dali për zonë, se ne po predim na një deg në deg. Edhe nuk po fitojmë asnjë gjë. Të dalin edhe pronari këtu që të flasin bashkë me neve. Të dalin edhe normisja. Nuk kam pse të fshihen atje. Siç na kanë marrë në punë, ashtu të na dalin edhe për Zot. Jo të na mbredhin na zyre punës të zyre tatimeve. Kush jemi ne? Vi me fugon thon. Nuk ka rëndësi as fugoni. Ne jemi paguar me ordër. Me 2 muaj. Po kemi 2 muaj, kemi marsin, kemi dhe prillin. Hyri dhe maj. Që në 10 maj deri këtu. Na than që duhet të rrini në shtëpi, meqense doli kjo e karantinës. Po, vetëm 12 ditë në shtëpi. Vim këtu, punoj prapë me orar të shkurtër. 2 orë, 3 orë. Prapë jemi për 7 orë punës. Po pse të ndodhin këto gjëra? Pse mos ta marrim edhe ne pagën e luftës? Si që të gjitha fasonerit. Deri në 5 orë ka punuar fasonerit të andi, deri në 5 orë kemi punuar dhe neve. Se mos të marim neve të zgjë? Të tjerë dhe kanë marë. Po, të gjitha e kanë marë, vetëm neve nuk e kanë marë. Jo ka qënë arsye. Edhe kjo... Disa e kanë marë, disa se kanë marë. Çfarë do të bëni në rast se çfarë do bëni nëse në rast se në rast se do të protestojmë, ju do të qëndrojmë. Nuk do vemi punë. Punë ka plot. Thank you.